Kom qef me arrit suksesin. Trajner bio. Bio? Po. 4.0, Si do, si do ta përshkruaje Ismet Munishin? A? Një, mendoj një, një disa vargje për, për Ismetin, Curri. Mendoj, pastaj... me një frutë. Mesfushor, pa për fushë katror. Po si një parë në dorë. Të li parë në dorë. Jo, si një parë në dorë. Trajner social, pa parë. Ha? Profajt? Profa djalë i po pak i bajtën. Pa lëtë ka të ngjiri biciklës. Jo, e pro Ismeti njeri, po profa? Unë mendoj që unë mendoj që Ismeti është mirë që ka mbet Prizren. Sepse qytetar. I nevojitet një kohë për me bo ekipin, unë mendoj që po jeton këtu. Ismeti është i duhur për Prizrenin edhe jam i sigurt që sukseset nuk kanë me mungu. Po ja bëj një pyetje të dytë keni karrierë bukur gjatë në Ligën e Kosovës, Edhe pse nuk kanë durim pronarët në futbollin e Kosovës? Pse nuk kanë durim ja besu një trenerit derisa të ndërton një ekip, ose derisa të pret me bo një ekip, një gjeneratë mirë dhe me...